Këi impian të është qendra e vëmendjes sot në Shqipëri. Kuptohet për futbollin, gjën më të rëndësishme të gjërave të parëndësishme të njerëzit, ndërsa gjithçka mund bëhet serioze nëse ndodhin trazira në finalen e Ligës së Konferencës në Tiranë. Naim Dani, shefi i kompanisë private sigurisë BBS, së pari ka një thirrje për akreditimet e të gjitha llojeve, sepse nga 8000 gjithsej janë kryer vetëm 2000. Gjëra që nëpërmjet televizorit tuaj që t'ju bëj një thirrje publike njerëzve që janë për të akredituar të nxitojnë mos ta lënë për ditën e fundit, se është një sasi e madhe e njerëzve që duhet të akreditohen. Dhe ne si shqiptarë që jemi për fat keq që do ta lëmë gjithë ditën e fundit, por më mendja që duhet na ndihmojnë që të vinë ja sot që shikoni është bosh aktualisht. Janë disa mira njerëz që duhet akreditohen. Dani tregon se si do të bëhet kontrolli nga policia dhe rojet private. Rrëthimi i jashtëm që i përket policisë shtetit do bëj kontrollin vizual të biletës nëpërmjet telefonit, po i erdhë me screenshot, i e detyruar të dalë kryq ke monitori jon dhe automatikisht largohesh nga pika kontrollit. Policia është trajnuar që biletat lëvizet lart poshtë ose majtas djathtas ke telefoni jot, në krahun e majt ke një numër, kaq bileta ke disponueshme. Pastaj vjen te kontrolli jon që është dhe më i rëndësishëm. Janë disa pajise speciale të UEFA-s. Do të çekohet bileta jote, do dalë jeshile, do futesh brenda. Për fat të mirë, aty shpjegohet. Jeni në portën e gabuar, duhet shkosh në një hyrje tjetër. Kërkohet ndihmë edhe nga tifozët shqiptarë që do të jenë pranë atyre të huaj. Kanë rezervë, konstaton gjithmonë në mbrojtjen e çdo lloj aktiviteti, dhe vetë jo vetëm për tifozët. Për dalje jashtë kontrolli ke fjalën ti atë që kanë merak dhe të gjithë, ne pretendojmë që jo. Pretendojmë që edhe shqiptarët tonë që kanë biletat, pretendojnë që do na ndihmojnë se janë fiks në tribunat qendrore që quhen të mes Romës dhe Fenorit. Çdo gjë do jetë me gota plastike, na ndihmojnë për vetëm arsye se do na ngelin të merremi vetëm me dy tifozërit dhe me këtë pjesën kryesore. Do menaxhohet çdo gjë.